themi sipas trim do thot kur ti i ke aty dhe i heq. Ndërkohë ka qenë krejt e kundërta. Një pjesë e mirë e kolegëve u larguan ikën, nuk i përgjigjin asnjë thirrje për riorganizimin e Partisë Demokratike. Madje ikën që nga mbledhja e kryesisë. Si mund të themi ne nga dita që nga ajo mbledhje që zgjati me orë të tëra, largimi i tyre nga kryesia ishte një akt që tregonte braktisjen e asaj linje, sepse aty në mbledhje brenda kemi diskutuar dhe herë të tjera s'ka patur asnjë element që të bënte të ngrihesh ti nga mbledhja, se ishim disë kolegësh. Dhe që nga i moment deri sot, ky grupim kolegësh nuk ka dashur të jetë pjesë e kësaj apo e këtij lloji organizimi. Kështu që nuk mund të kemi spastrim. Ju është thënë për të ardhur në kuvend, nuk kanë ardhur në kuvend. Ju është thënë për të ardhur për të konkuruar në Këshillin Kombëtar në kryesi personalisht, ju kam nisë mesazh të personalizuar si sekretar grupit të gjithë kolegëve deputet, pra jam bërë ftesa në mënyrë të përsëritur, të së paku zyrtarisht, po kështu besoj dhe në linjat të tjera. Ata kanë braktisur në një forma në një tjetër, qëndrimin dy vjeçar të linjës zyrtare të Partisë Demokratike, që ishte mënjanimi dhe mos marrë në konsiderat fare e Zotit Berisha për të luftuar këtë lloj qeverie. Ndërkohë që atë që thanë një vit e gjysë, e përtypëm dhe e rriton sot, që ne me Zotin Berisha do duhet të luftojmë. Pra, deri dje kolegët e mi thoshin që Berisha me Ramën ishin një, sot donin që nuk që nga një, por me Berisha do luftojmë Ramën. Kjo është paka shumë. Pse ka ndodhur kjo gjë, unë nuk e di dhe këtë kam kërkuar të shpjegojnë kolegët. Pra, çfarë ndryshoi që ikët nga këtu dhe shkuat aty? Pse ne e bëm të betejë një vit e gjysëm? Cila është arsyeja që ti zbulove sot që shkon tek Sali Berisha? Se deri dje, pse nuk shkoi te Sali Berisha? Kjo është arsyeja dhe përgjigje që ne nuk kemi marrë. Dhe të bësh, të luftosh një, po themi, atë që ne kemi sot kundështar, që është kjo qeveri, e korruptuar, e kam thënë dhe them, nuk mund ta kemi vendosur ta bëjmë jo me njerëz të ishat korruptuar. Kështu që në këtë kontekst, riorganizimi i partisë bëri që ata të shkojnë aty ku e besuan ata dhe menduan ata. Do ta vazhdojmë debatin e korrupsionit, po është diçka tjetër, një degëzim tjetër i debatit që ndrojmë tek PD-ja e spastruar ose jo. Lubonja, si e ke parë, për ju çfarë ishte? Spastrim nga kundërshtarët, ristrukturim, ikën